تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، vazdojmë mësimin e 22 me ndihmën dhe dhuntin e Allahut në librin rreth jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të autorit Imam al-Hafidh Ebu'l-Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir rahimahullah. Në temën e radhës, autori rahimahullah ka përmend një luft që quhet lufta Dhul-Qarad ose lufta e Gabes. Ka ndodhur, do më thënë, afërsit Medinës, në një vend që quhet Dhul-Qarad, një kodër e zez që është në veri lindje të Medinës, rreth 20 km larg prej Medinës. Kjo luft është quajtur kështu, do më thënë, sepse ka ndodhur në afërsit saj, ose quhet lufta e Gabes sepse ka qenë, do më thënë, shkaku i saj ka qenë sulmi i disa njerëzve që ua kanë bërë deve, do më thënë, deveve të zekatit në vendin ku ato i kanë ruajt, që është quajt vendi El Gabe. Thot Ibn Kathir rahimahullah, disa net pas kthimit në Medine, do më thënë pas luftës së Benu Lihjan që e përmendëm në mësimin e kalum, disa net pas kthimit në Medine, Ujejna ibn Hisn bashkë me Benu Abdillah ibn Ghatafan i sulmuan dhe vete profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilat ishin në Gabe. Do më thënë Gabe, do më thënë pyll, kështu në përkthim, se është vend që ka shumë drunjë, është në veri perëndim të Medinës. Aty, dhe më thënë, ishte vendi ku ruheshin deve të zekatit, ato që jepen, dhe më thënë, për zekat, edhe që janë deve të arkës muslimanve, dhe më thënë, të përgjithshme për muslimant. Thot, i morën devet dhe evran bariun, i cili ishte prej fisit Ghifar, si dhe i amorën të shoqen. I pari që u zotua se do t'i sulmoj ata ishte Seleme ibn Amr ibn al-Aqwa al-Aslami radiallahu anhu. Ky sahabi i madh radiallahu anhu ishte trim dhe ishte shumë i shpejt, dhe më thonë shpejtësia ti vrapit është diçka e papar në përgjithësi të njerëzit. Në biografin e ti përmendet se aj me vrap i ka kaluar edhe kuajt, du më thënë ka qenë shumë i shpejt radiallahu anhu. Edhe gjithashtu kjo shpejtësi vërtetohet edhe në kitë rast, si do të shohim, se aj i ka rritur këta njerëz me vrap, të cilët, du më thënë, në kamp ka vrapu, kurse ata kanë qenë me kuaj. Kur i ka sulmu, i ka gjuajt me shigjeta, i ka dëmtu, pastaj kur ata kanë dashur ta sulmojnë, ai ka ikur me vrap, prap nuk kanë mund ta mrinë. Pastaj prapi ka sulmu, i ka arritur edhe pse ata kanë ikur me kuaj. Kështu që do të thonë pothuajse i ka mundur vetëm vet me këtë shpejtësi dhe shkatësi që e ka pas radiallahu anhu. Në këtë kohë kur ka ndodhur kjo ndodhi, ai ka pasur rreth 20 vjet. Do të thonë ka qenë këtë moshë të re, por Allahu i ka dhënë fuqi edhe shëndet, do më thënë, të fuqishëm, kështu që i ka bërë këto vepra në rrugën e Allahut me ndihmën e Allahut që ja ka dhënë për mes kësaj fuqie, do më thënë, edhe shpejtësie.
Do thot i pari që i ka sulmu, pasi i ka ndodh kjo, që ata i kanë sulmu devete zekatit, i kanë grabit ato, gjithashtu e kanë vra bariun që është kujdes për to, ja kanë marrë gruan, edhe kanë ikur, janë nisur për, do më thënë, vendin e tyre. Atëherë, thot i pari që i ka sulmu është Seleme ibn Amr ibnul Ekwa el Eslami, radhiallahu anhu, i cili unis drejtyre më këmbë. Vrapi i ti ishte aq i shpejt, sa që nuk e parakalon të dot askush. Kur i arriti, filloj t'i gjuaj me shigjeta dhe u thoshte, merre, unë jam ibnul Ekwa, sot është për të poshtrit vdekja. Të më thanë, ja ka thonë këtë fjalë si në formë të poezis, duke i sulmuar, duke i ikur, sepse kuptohet që ata treguan poshtërsi, pasi sulmuan një njeri, bari, edhe i kanë marrë dhe vete muslimanve, por ja kanë marrë edhe ati gruan gjithashtu. Pastaj thot, a i ktheu të gjitha ato që i kanë pasur me vete. Do thot, ata kure kanë pa këtë sulm për këti njeri u të fuqishëm edhe të shpejt, kanë fillu të ikin, edhe gjatë ikjes i kanë hedhur të gjitha barat që i kanë pas me vete, dhe më thonë, çdo gjë që i kanë pas me vete, janë mundu ta letësojnë barën që të mund t'ikin më shpejt. Mirë po, Seleme ibn al-Ekwa, radhiallahu anhu, i ka rritur, dhe më thonë, edhe pse ata kanë ikur në këtë mënyrë, me kuajt e tyre. I ka këthyër të gjitha, dhe më thonë, ja ka marrë të gjitha ato që i kanë pas atë me vete, dhe vetë që i kanë marrë, por edhe gjithashtu pasurit ata që i kanë pas me vete. Pas të thotë, kur në Medine u shpërnda lajmi i ti, nga se Seleme ibn al-Ekwa, është i pari që e ka marrë lajmin, dhe më thonë, është informu për këtë veprim të tyre, ka bërtit në Medine, ka shpërnda këtë lajmë dhe është nisë vetë, dhe më thonë, ai e ka shpërnda lajmin, dhe është nisë me njëherë vetë në sulm, dhe më thënë vrapim pas këtyre për ti arritur. Pas taj thot, kun Medina u shpërnda lajmi i ti, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam doli me një grup kalorësish. Ata arritën të Seleme ibn al-Ekwa dhe i morën dhe vetë. Profeti sallallahu alaihi wasallam shkoj derin të një vend me uj, i cili quhej Dhu Qarad. Aty theri një deve nga ato që i këthyen, ndenjin e natë, dhe më thënë, ndenjin të naty për të usiguruar prej sulmit të armikut, edhe therën një deve për të ushqyër. Aty theri një deve nga ato që i këthyen, ndenjin një natë dhe një dit aty, pastaj u këthyen në Medina. Në këtë luft u vra El Akhram, emrit cilit ishte Muhriz ibn Nadle, radhiallahu anhu. Ata e vrau Abdurrahman ibn Ujejne, i cili amori kalin dhe hipin bita. Dhe të ky Muhriz ibn Nadle, radhiallahu anhu, i cili e ka pas pseudonimin El Akhram, është i pari prej kalorzve që janë nis, dhe të prej kalorzve që janë nisë me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam nga Medinja, i pari që ka arritur tek ata, ka qenë Muhriz ibn Nadle, edhe kur është afru të ata, ka ndalu Seleme ibn al-Ekwa, edhe i ka tregu, dhe më thonë, se numrin e tyre, sa janë, si janë të pregaditur me shigjeta, me shpata, kështu me radhë, edhe i ka thonë që mos shko, mos ju afro. Pra, luftën që ka pas Seleme ibn Ekwa ka qenë prej largë, duke gjuajt me shigjeta, edhe duke u largu, duke ikur prej tyre. Prandaj ka thënë këti, mos ju afro, kursa i ka thënë, a do të më pengosh, dhe më thënë që mos bije shahid, pastaj është afru të ata, edhe i ka sulmu, i ka thënë se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam po ju vjen me disa kalorës, kështu që ati, pastaj, dhe më thënë, ati është vërsulur Abdurrahman ibn Ujejne, edhe e ka vrat dhe ja ka marrë kalin, se kuptohet kali ti shihet se ka qenë më i shpejti, se është i pari që ka arritur deri aty.
Do më thënë, ja ka marrë kalin edhe aj ka hip në atë kal, pra e ka marrë për veti. Pastaj atë ka sulmu Ebu Katade, radhiallahu anhu, e vrau dhe ktheu kalin, që ishte i Mahmud ibn Meslemes. Do thot prej kalorësve, aj që është shqu në këtë betej, ka qenë Ebu Katade, el Ansari, radhiallahu anhu, kurse prej këmsorve në këtë betej ka qenë Seleme ibnul Ekwa, prandaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kalorësi më i mirë joni është Ebu Katade, kurse këmsori më i mirë është Seleme ibnul Ekwa. Dhe më thënë, i ka lëvdu me këtë lëvdat madhështore pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këta dy sahabi madhështor. Pastaj tregon ibn Kethiri një çështje tjetër që thot gruaja e Bariut u kthyen në Medinë me një devet të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ajo ishte zotuar duke thënë, nëse Allahu më shpëton me këtë deve, unë do ta therr atë, do të thonë si kurban për Allahun, pra nëse me këtë deve shpëtoj, më rrit deri në Medinë, atëherë unë këtë do ta bëj kurban për hir të Allahut. Mirë po kjo deve nuk ka qenë asaj. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, askush nuk guxon të zotohet bëje nedhër për diçka që nuk e posedon. Do të thonë nuk guxon dikush që të bëje nedhër, të bëje kurban diçka ose të japë një sadaka prej pasurisë tjetër kujt. Pra ajo është ndaluar. Dhe gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk lejohet me bën nedhër për mëkat. Muzotu, do të thonë për të bërë ndonjë mëkat. Zotimi i kësaj sahabije, radhiallahu anha, ka qenë i lojt parë, të më thënë është zotu për diçka që nuk e posedon. Pastaj thot i bën këthiri, për këta i dërguar i Allahut, sallallahu alaihi wasallam, kështë thënë, sa ke që jash përbleu deves. Të më thënë, devja me të cilën shpëtoj, ajo është zotu se do të baje kurban, po atë deve. Pastaj ka thënë, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, asë një njeri nuk guxon të zotohet për diçka që nuk e posedon, e asë për bërje të mëkatit, dhe jamori dhe vejnë. Dë thotë, zotimi është, si që qarohet, në temat e teuhidit dhe në temat e fikhut. Zotimi është ibadet, që bëhet, ose nedhër, arabisht, më thënë është ibadet, që bëhet vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala, nëse bëhet për dikën tjetër, atëherë aja është shirkë. Por, kur dikush e bën zotimin për Allahun, ajo është me kru. Dëmë thënë, nuk preferohet që dikush të zotohet për të bëndo një ibadet. Dëmë thënë, t'ja bëjë obligim vetes një ibadet që Allahun nuk e ka bërë obligim. Pastaj, pasi të zotohet, njeri ju e ka obligim të kryej atë zotim, të qojnë ven. Përveç, sigurisht në këto raste, kur zotimin që e ka bërë nuk e ka pas të lejuar, në realitet, dëmë thënë, për diçka që nuk e posedon, ose kur zotohet për të bëdo një mëkat. Pastaj thot ibn Kethiri, muslimin në sahihun e ti, transmiton nga Seleme ibn al-Ekwa, të këtë thënë, në lidhje me këtë ndodhi, pra muslimi e transmiton këtë ndodhi, këtë luft, në, me një transmitim shumë gjatë, që i tregon të gjitha detajet kësaj që ka ndodhë, edhe thot ibn Kethiri e ka marrë vetëm këtë pjesë, thot që Seleme ibn al-Ekwa radhiallahu anhu ka thënë, u kthyem në Medinë, ndenjëm vetëm 3 net dhe u nisëm për në Khajber. Do të thonë kjo është pra pastaj thot ibn Kethiri, si duket kjo është e sakta e Allahu e di më së miri. Do të thonë padyshim se kjo është e sakta, pasi e ka transmetuar sahabiu vet i cili ka marrë pjesë në këtë ndodhi, dhe transmetimi është sahih në sahihun e muslimit. Do thotë kjo është ndodhi që ka ndodhë pak më vonë se kjo që është përmend këtu. Do më thënë ka ndodhë disa ditë për para luftës së Khajberit, kurse ajo do të vije më vonë inshallah në vendin e vetë. Pastaj thotë ibn Kethiri në tjetër temë, në lidhje me luftën e Banu Mustalik. Kjo luft quhet Banu Mustalik, do më thënë lufta kundër Banu Mustalik, që kanë qenë një fis në afërsit Mekkes, dhe gjithashtu quhet lufta e Murajsir,
Murajsiut. Thot Ibn Kathiri, në muajin Shaban të vitit të 6, profeti sallallahu alaihi wasallam luftoi kundër Banu Mustaliq prej Khuza'as. Disa kanë thënë se ka qenë në Shaban të vitit të 5. Mirë po, mendimi i parë është më i sakt dhe ai është mendimi i Ibn Ishaqut dhe disa dietarëve të tjerë. Kjo luft që ka ndodhë, dhe më thënë, në Murajsir, kundër fisit Banu Mustaliq, ka disa shkaqe, pse muslimant i kanë luftu ata. Njëri prej shkaqe vështë se ata kanë qenë një prej grupeve që janë bashku me kurejshitët kundër muslimanve në luftën e Uhudit. Shkaku tjetër është se rajoni i tyre ka qenë në afërsitë Mekës dhe ata kanë qenë ndihmës të kurejshitve kundër pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe kundër muslimanve. Do të thonë se ata kanë qenë në rrugën e muslimanve për në Mekë. Prandaj një prej qëllimeve të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ka qenë ishte që ta çlirojë Mekën prej mosbesimtarëve, kurse këta armiq ishin në rrugë për të mri deri në Mekë. Prandaj, dhe më thonë, kjo ka qenë hapje e rrugës për në Mekë. Gjithashtu, në shkaku kryesor, ka qenë se ata kanë fillu të grumbullohen edhe të pregaditen për të sulmu Medinën, dhe më thonë, për të luftu kundër pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Kjo luftë ka ndodhur në muajin Shaban, në vitin e 5 ose në vitin e 6. Do më thënë si pas mendimeve të djetarve. Pra këtu i ka përmend Ibn Kathiri këto dy mendime, se disa kanë thonë që kanë ndodhur në vitin e 6, do thot i bje për afërsisht një vit, ose 10 muj pas luftës së Hendekut. Ose, dhe këtë mendime ka bë të sakt Ibn Kathiri, këtë logaritë sakt, por e përmend edhe mendimin tjetër të një grupit madh të djetarve që është se kjo luftë ka ndodhur në vitin e 5, në muajin Shaban, që dhe thotë 2 muaj për para luftës Hendekut, që e përmendëm ma herët, dhe më thonë lufta Hendekut, sqarimi luftës Hendekut në baroj. Kurse duket se më i sakt është kjo mendimi i dytë, të cilin i Ibn Kathiri e logaritë si të pasakt. Edhe kjo ka disa argumente që tregojnë se lufta e Murajsiut ka ndodhur përpara luftës së Hendekut një vit, do të thonë në muajin Shaban të vitit të 5, edhe këtë mendim e kanë përkrahur një numër i madh dietarëve të mëdhej si Ibn Qayimi, Ibn Hajeri, Dhahabiu, Musa ibn Ukbe, kështu me radh, do të thonë e kanë përforcuar këtë mendim se ka ndodhur në vitin e 5, edhe për këtë ka disa argumente që do t'i shohim në vim. Thot Ibn Kathirin, Medina e la përgjegjës Ebu Dherrin, radhiallahu anhu, por disa kam thonë Numejle Ibn Abdullah e Lejthi. Thot, ata i sulmoj i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam kur ata ishin të habitur në një vend të tyre me uj që quhej Murajsir. Të habitur, dhe më thonë, se nuk e prisnin sulmin në atë moment. Ata kishin qenë të thirur në islam më herët, edhe gjithashtu e kishin qartë se janë në luftë me muslimant, mirë pa në atë moment, pra pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i ka zënë të papërgatitur, duke mos e pritur sulmin në atë çast ose në atë ditë. Ky vend Murajsi është në afërsitë të Kudejdit, në anën e Bregdetit. Gjatë luftës, vranë disa prej tyre dhe morën disa robër prej grave dhe fëmijëve. Parulla e muslimanve në atë ditë ishte emit. Të më thonë, vrit ose përhapja u vdekjen me këtë kuptim. Në mesin e këtyre robërve, thot mesin e të robruarve ishte Gjuvejrije, e bia El Harith ibn Ebi Dirar, mbretit të Banu Mustaliq. Ajo i rahi se Thabit ibn Qais ibn Shemmasit, kurse aji lidhi me të kontrat për lirim. Dhe më thënë, një prej regullave të shëriatit është ajo që quhet mukatebe, dhe më thënë, robi, sklavi, mundet mi kërku pronarit vetë, kontrat që për një kohë
caktume, një vjet ose dy vjet ose disa muaj, do thot që të mblej dhe të punoje robi për vete, jo për pronarin e vet, edhe të mblej dhe një pasurit caktum dhe një pasurit caktuar dhe t'ja jape pronarit dhe me këtë ta bleje lirin e vet. Dhe kjo grua, radiallahu anha, Gjuwejrije, bintul Harith ibn Ebi Dirar, ka bën kontrat me atë të cilit i ka ron, du më thënë, kur është nda preja e luftës, Thabit ibn Kajs ibn Shemmas, radiallahu anhu. Dhe këtë kontrat ja pagoj i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi vesellem, pastaj u martua me të, sepse ajo pasi e lidhi kontratën me Thabit ibn Kajsin, ka shku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i ka tregu se ajo është e bija e mbretit të Banu Mustalik, edhe ka tregu se është i ka ra, do të thonë, rabresh Thabit ibn Kajsit, dhe i ka tregu se ka bë marrveshje me të, do të thonë, për lirim. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë, unë ta paguaj marrveshjen. Pastaj i ka thonë, a do diçka dhe më të mirë se kjo, edhe i ka ofru islamin, dhe ajo e ka pranu islamin, atëherë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem është martuar me të, kështu ajo u bë nënë e besimtarve, si thot Ibn Kathiri. Do të thonë, ajo është një prej nënave të besimtarve, radiallahu anha. Pastaj si rezultati i kësaj, që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem u martu me të bijen e mbretit fisit Banu Mustalik, atëherë thot Ibn Kathiri, për shkak të kësaj muslimanët liruan 100 shtëpi prej Banu Mustalik, të cilët hynë në islam. Do thot, atëherë të gjithë robrit çka i kanë zonë në këtë luftë i kanë liru, edhe ata kanë thonë, këta janë tash miqtë e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, do të thonë kunetët e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, edhe të afërmit, pra i bie që kanë bën lidhje familjare me pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, atëherë si ti mbajmë ne si robër ata, dhe i kanë liruar të gjithë. Kjo ka shkaktu që ata që kanë qenë robë, dhe më thënë, të pranojnë islamin, kanë hinë islam, pastaj gjithashtu e ka pranu islamin edhe mbreti i tyre, baba i Gjuwejrijes, radiallahu anha, kështu që për shkak të islamit të mbretit, atëherë e kanë pranu islamin i gjithë populli, dhe i gjithë fisi Banu Mustalik janë ba musliman. Prandaj Aisha radhiallahu anha ka thonë, nuk di ndonjë grua që i ka sjellë bereqet popullit vet më shumë se Gjuwejrija. Do të thonë, ajo me martesën me pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem ka pru shumë bereqet që janë liru të gjithë ata që kanë qenë robë të luftës, pastaj kanë hinë islam po ashtu, edhe më në fund i gjithë populli janë ba musliman. Kjo luft, dhe më thonë, e shohim se nuk ka pas luftim shumë të madhë, ka pas luftim të letë, me gjithë se udhtimi ka qenë i gjatë, por lufta ka qenë e letë, edhe si përfundim, ky popull ka hinë islam plotësisht, i gjithë populli, por gjatë kthimit prej kësaj lufte ka ndodhë disa ndodhi që i kanë të rëndit muslimant, gjithashtu. Dhe më thonë, gjatë këthimit, thot Ibn Kathiri, një prej atyre ndodhive që ka ndodhë, thot, gjatë këthimit profetit sallallahu alejhi dhe sellem për në Medine, i fliquri Abdullah ibn Ubej ibn Selul, tha, nëse këthehemi në Medine, më fisniku dhe të nëzirë më të poshtrin prej saj. Dhe më thonë, si që ka përmendë Allahu, le ju khrijën në e azzu min hel e dhel. Ka thonë, pra më fisniku që është në Medine, do t'i nxjerr më të poshtrit prej Medines, thot duke e nënçmuar të dërguarin Allahut sallallahu alaihi wasallam. E ka pas për qëllim më fisnik vetveten, kurse për me më të poshtër e ka sulmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot Ibn Kathiri, këtë fjalë Zejd ibn Erkam ja transmetoi të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam.
Atëherë me njëherë erdhi Abdullah ibn Ubej duke u justifikuar dhe duke u betuar se nuk e ka thënë këtë fjalë. Atëherë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk tha asgjë, kurse më vonë i lartësuari, Allahu i lartësuar zbriti ajete në surën El Munafikun me të cilat i vërtetoi fjalët e Zejd ibn Arqamit. Do të thonë siç ka transmetuar Zejd ibn Arqam në Sahih, kur i ka tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ai për fjalën e Abdullah ibn Ubejit, dhe me njëherë ai ka ardhur dhe zbetu, ka thënë vallahi nuk e kam thënë këtë fjalë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i detyruar që ta pranoje betimin, edhe e ka llogarit, do të thënë e ka pranuar për të vërtetë fjalën e Abdullah ibn Ubejit, kurse e ka llogarit për gënjeshtër fjalën e Zejdit radhiyallahu anhu. Edhe ka thënë Zejd ibn Arqam radhiyallahu anhu, nuk më ka goditur gjendje më e rëndë se kjo. Do të thënë situatë kur ai ka ardhur dhe ka treguar të vërtetën, kurse pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk i ka besu. Edhe kjo kuptohet se ka qenë gjendje shumë e vështirë, edhe sa shpesh ju ndodh njerëzve të sinqertë kjo gjendje. Do të thënë ka njeri i cili e flet vërtetën dhe është plotësisht i sinqert, mirë po ndodh që ati nuk i besohet, kurse gënjeshtarit i besohet, për shkak të rrethanave të lloj-llojshme. Do të thonë gënjeshtari edhe shpifsi, edhe ai që do fitne, bëjnë pra kurthe të shumta, janë të shkaft, të aft, do të thonë për maskimin e çështjeve kështu me radhë, sa që i bindin njerëzit e mdhenj edhe njerëzit e sinqert, ose të paktën, du më thënë, ai njeri që është me pozit, e ka obligim të gjykoje si pas asaj që është e dukshme. Du më thënë, pasi ai është betu në Allahun, atëherë duhet me pranu, kurse Zejdi nuk ka pas dëshmi, nuk ka pas dëshmitar. Kështu që fjale ati është dasht të refuzohet. Mirë po, pas kësaj, Allahu subhanahu wa ta'ala ka zbritur ajete që i kanë vërtetu se atë që i ka thënë Zejd ibn Arqam është e vërtet. Thot Allahu, jekulune, du më thënë thonë munafikët, le in rajana ila l-medinati le ju khrijen në l-e'azzu min hel edhel, pra ata thonë, kur të kthehemi në Medine, më fisniku do të nëzire më të poshtrin prej saj. Pra e ka pas qëllim kjo njeri i poshtër vetë vetën se është më fisniku, kurse e ka pas për qëllim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me këtë fjalë nënçmuese. Dhe Allahu thot: "Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina, walakin al-munafiqina la ya'lamun." Pra e gjithë krenaria edhe fisnikëria, do të thonë, është në dorën e Allahut dhe i takon pejgamberit dhe besimtarve, mirë po munafiqët nuk kuptojnë edhe nuk din. Gjithashtu ka thënë Allahu pastaj se ata jahlifuna billahi ma qalu, ata betohen në Allahun se nuk kanë thënë, mirë po kanë thënë fjalë të kufrit, për këtë rast edhe për raste të tjera që ka bën Abdullah ibn Ubej ibn Selul. Do thotë këto fjalë duken sikur të vogla, mirë po këto fjalë kanë pas shumë ndikim të madh, edhe qëllimi i munafikëve ka qenë vetëm të shkaktojnë përçarje edhe fitne mes besimtarve, edhe të shkaktojnë trazira edhe shqetësime, të aprishin atë fuqi që e kanë muslimant, sepse ata kanë pas zili të madhe, haset të madh kundër muslimanve, edhe çdo sukses i tyre ata i ka shqetësu më shumë, prandaj kanë fillu të përhapin shpifje të këtilla ose fjalë të këtilla, do të thonë, me të cilat kanë dashur të shkaktojnë mosmarrveshje dhe fitne mes muslimanëve. Transmetohet gjithashtu se në Medinë djali i tij, djali Abdullah ibn Ubej ibn Selulit, i cili gjithashtu e ka pas emrin Abdullah, do të thonë Abdullah ibn Ubej ibn Selul, ai ka qenë sahabi besimtar i sinqert radhiyallahu anhu. Ai ka dalë në Medinë, do të thonë në hyrjet e Medinës, edhe i ka thonë babës vet, nuk do të hysh në Medinë derisa ta pranosh se ti je më i poshtri dhe se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem është më fisniku edhe më i larti.
Kështu që dhe më thënë nuk i ka leju babës vetë hinë Medine derisa e ka pranu këtë fjalë, e ka thonë që ta dëgjojnë të gjithë, se ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem është më i larti dhe më fisniku, kurse unë jam më i poshtri në këtë vend. Po ashtu ai ka kërku leje prej pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem që ta vrasë babën vetë, edhe i ka thonë se të gjithë njerëzit në Medine e din, të gjithë ansarët e din, se askush prej ansarëve nuk është më i sjellshëm edhe më bamirës ndaj babës vetë se une. Mirë po, pra pasi e ka shfaq ai nifakun në këtë mënyrë, ka kërku leje prej pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem që ta vrasë, por pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem nuk i ka leju dhe i ka thonë se nuk dua që njerëzit të mendojnë ose të thonë Muhamedi i vret shokët e vet, sepse ai në pamjen e dukshme ka qenë si shok i pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, shoqërues, edhe ka është shfaq si musliman. Megjithse ai ka qenë mosbesimtar, do të thonë zemër e ka marrë kufrin, edhe ka bërë dëmë thënë fitnë të këtila të infiltruara, por ajo që e kanë obligim muslimant është të gjykojnë si pas asaj që njeriu e shpre. Dëmë thënë aj që e shpre islamin duhet logaritet si musliman, kurse zemrën e ti e gjykon vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem nuk ka leju që të vriten munafikët. Tjetër çështje çka ka ndodhur gjatë kthimit prej kësaj lufte është çështje gjithashtu shumë madhështore, edhe ajo është fitnja më e madhe që u ka ndodhur muslimanëve në realitet. Ajo është rasti i shpifjes ndaj nënës së besimtarve, Aishës radhiyallahu anha, besnikes Siddika, të bijës së besnikut radhiyallahu anhuma. Thot në këtë luftë ndodhi rasti i shpifjes, të cilën e bën ky i fëlliqur Abdullah ibn Ubej me shokët e tij. Kjo është shpifje e madhe, e rëndë, të cilën e ka mohu Allahu subhanahu wa taala, edhe prej saj e ka pastruar Aisha radhiyallahu anha në Kur'an në ajete në të cilat do të thënë lexohen deri në ditën e gjykimit, pra ajete që janë në mushaf, të cilat i lexojnë muslimant natë e ditë, i lexojnë nëpër mihrabet e tyre imamat në xhamia e kështu me radh, është do të thënë pastrim madhështor për pafajsinë dhe pastërtinë, cilëtërtësinë e saj radhiyallahu anha. Kur kanë zbrit këto ajete, gjithashtu Aisha radhiyallahu anha është treguar modeste, edhe ka thënë se unë veten time nuk e do të thotë veten time llogaris më të ulët se sa të zbresin ajete që do të lexohen deri në ditën e gjykimit. Pra nuk mendoj se e meritoj unë që të kem, do të thënë, lëvdat të atill prej Allahut që do të vazhdojen në tjetën Kur'an deri në ditën e gjykimit. Do të thënë, si që thamë, munafikët prej zilis edhe hasedit që e kishin ndaj muslimanve, u mundun të shkaktojnë trazirat këtila, edhe do të shohim se çfarë fitne gjithashtu kanë nxitur kjo fjalë. Mirë po, çdo herë kur ata kanë ndezur një fitne, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e ka shuajtur edhe e ka ulur, do të thonë, tensionin, i ka zbutur palët, edhe kështu është shuajt flaka e fitnes, si ka thënë Allahu, kullema auqadu naran lil fitne atfa'aha Allah. Thot, çdo herë kur ata ndezin një zjarr për fitne, Allahu e shuan. Hera e parë ishte, do të thënë, në këtë gjatë kthimit prej kësaj lufte, një herë provuan me këtë se do ta nxjerrë më krenari më të ultin ose më fisniku, do të thënë, më të ultin. Pastaj kjo për gruan e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, nënën e besimtarve. Të gjitha këto i kanë bërë, do thotë, për të nxitur urrejtje mes sahabëve. Do të thënë, ajo kur kanë thënë, kur ka thënë që kur të kthehemi në Medinë do ai më i larti ose më krenari do t'i nxjerrë ato më të poshtrit, çka ka qenë shkaku? Se sahabët gjatë kësaj lufte ose gjatë kthimit, do të thënë, siç kanë qenë vëllezër të dashur mes veti, kanë luajt me njëri tjetrin. Edhe gjatë kësaj ka ndodh një muhaxhiri dhe një ansari që janë
Do më thënë kanë bërë si loj me zveti si mundje e kështu me radhë. Dhe Muhaxhiri ja ka lëndu kambën Ensariut. Do më thënë ati që ka qenë banori Medines. Atëherë Abdullah ibn Ubej ka thënë si ka mundësi të ndodhe kjo. Do më thënë që ne i kemi pranu këta e kështu me radhë e kështu me radhë. Ka thënë kur të kthehemi në Medine, atëherë më fisniku dhe t'i nxjerë këta më të poshtrit. Do thëtë ka nxitë simbole të xahilietit. Do më thënë ne si ato simbole të xahilietit që janë si nacionalizmi ose si thonë lokalizmi e kështu me radhë, që islami i ka azgjësu tërsisht, do më thënë i ka shlyer tërsisht, nuk ekzistojnë të muslimant, edhe e ka gjetë pra rastin ose shkasin edhe shkakun më të vogël që të nxise këto përçarje edhe urrejtje, të nxise urrejtje mes muslimanve, do të thënë me njëri tjetrin. Por rasti më i rënd është ky kur e kanë akuzuar nënën e besimtarve, edhe thotë Ibn Kathiri ky rast është si vijim. Nëna e besimtarve, Aisha radhiyallahu anha, e bija e Siddikut radhiyallahu anhu, kishte dalë në këtë luftë bashkë me të dërguarin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas traditë që kur nisej për ndonjë udhtim, ka hedhur short mes grave të tij dhe e ka marrë njënën, do të thënë që i ka ra shorti. Në këtë luftë shorti i ka rënë Aishës radhiyallahu anha. Thot, ajo udhëtonte në Hewdaj. Hewdaj është një lloj samari, ti themi, ose shale që i vihet deves, është si karike e gjerë, e cila është e mbulume, të më thënë si tend. Më thotë, aty brenda nuk duket se kush është. Më thënë, është e mbulume me qarqafe dhe me batanije, pra aty gruaja mundet ri, më thënë, sikur me qenë në dhomën e saj, nuk është e ekspozuar, të thotë, që ta shohin të tjerët. Prandaj gratë pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem kanë udhëtuar në këtë mënyrë në Hewdaj, që i ngarkohet deves, edhe në të rri gruaja, do të thonë lirë sikur në dhomën e vet. Sepse kjo ka qenë pasi ka zbritur ajeti për hijab, do të thonë pasi ka qenë ka ardhur urdhri për mbulimin e grave, do të thonë në këtë mënyrë kanë udhëtuar gratë. Dhe Aisha radhiyallahu anha ka qenë në këtë Hewdaj, dhe më thënë që ka qenë në deve gjatë uthtimit. Thot pastaj, ushtria ishte ndalur në një vend dhe kishin vendosur që ta vazhdojnë uthtimin herët në mëngjes. Ajo shkoj larkë për nevojën e vetë dhe kur u këthyje të Hewdaj-i, pa se i kishte humbur qaforja të cilën ja kishte huazuar e motra Esma. Dhe thotë, kur janë dalë në një vend, ata e kanë zbritur Hewdaj-in prej deves, të më thënë që edhe devja të pushoje, por gruaja ka vazhdu aty të qëndroje, të më thënë ka qenë sigur në tend dveçant për vete. Pastaj, ajo për para se të nisen, edhe ata kishin vendosë, të më thënë që herët në mëngjes, sa të filojë dalë drita, ta vazhdojnë rrugën. Në atë moment, ka shku Aisha radhiyallahu anha për kryerjen e nevojës, edhe normalisë është largu shumë largë prej ushtris. Pastaj kur është këthyte Hewdaj-i, ka pa se i ka humbë qaforja, të cilën ja ka huazu motrës vetë, dhe më thënë ja ka marë hua motrës vetë Esma bint Ebi Bekër. Edhe kjo ka qenë edhe ma e madhët, dhe më thënë edhe pse ka qenë qafore me vlerë, përveç kësaj, do thot, ka qenë edhe, nuk ka qenë e vetja, ka qenë e motrës vetë, prandaj është këthy të aj vend që ta kërkoje. Thot dhe u këthyje për ta kërkuar në vendin që kishte shkuar. Në ndërko, erdhen bartësit e Hewdaj-it, e ngritën bashkë për një herë dhe i angarkuan deves. Do më thonë, një grupë, sa kanë qenë 4-5 veta, që e kanë ngritur bashkë, e kanë ngarkuan deve, duke mos e vërejtur se Aisha radhiyallahu anha nuk ishte në të. Do më thënë, nuk e kanë vërejt se ata kanë qenë bashk, do më thënë e kanë ngritë bashkarisht. Thot nga se ngritën bashkarisht, kjo është shkaku i parë,
edhe shkaku tjetër thot dhe për shkak se ajo ishte e vogël me trup dhe e lehtë. Në atë kohë ajo ishte 14 vjeçare. Dhe të gjithashtu në krahasim me peshën e Heudexhit, nuk është vërejt a është aty mbrenda Aisha apo nuk është. Do të thonë edhe kanë ngrit disa burra për një herë, pra nuk e kanë vërejt se aty nuk është askush brenda. Pastaj thot pasi e gjeti qafuren, u kthye në vendin ku ishin duke pusuar, por nuk pa asnjëri aty. U ul aty duke pritur dhe duke thënë se kur ata do të vërejnë që ajo mungon, do të kthehen që ta marrin. Do të thonë kjo është urtësi edhe mençuri e madhe se kanë dhënë në vendin e vet, edhe normal kur dikush humb, ai më njëherë vrapon që ta gjenje grupin e vet, edhe me këtë largohet edhe më shumë. Do të thonë nëse ata kthehen ta kërkojnë në vendin ku ka humbur, nuk është aty, asaj nuk mundet më gjetë ata ku janë, kështu që shkaktohet do të thonë largim edhe më i madh. Kurse prej mençurisë Aishës radhiyallahu anha ka qenë që kanë ndëtur në atë vend, edhe ka ditë se patjetër që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem do të kthehet ta kërkoj kur ta vërej se mungon. Thot Ibn Kathiri, Allahu e qon vend urdhrin e tij dhe ai ka urtësi në ato që i bën dhe në ato që i do. Pastaj thot, duke ndenjur kështu, e mori gjumi. Më pas, gjumin i anëzori shprejhja e keqardhjes nga Safuan ibn Muattal, es Sulemi dhe Kuani, radhiallahu anhu. Dhe thot, kure ka pa, ka thon, inna lillahi o inna i lehi rajiun. Dhe më thonë, kjo është shprejhja e keqardhjes, ose të rgji. Edhe, kjo ja kanë zjerë gjumin. Dhe më thonë, deri atër, ka qenë duke fjetur, radhiallahu anha. Edhe Safuani thot ai kishte fjetur vonë natën. Do të thonë ka pas ndonjë punë për cilën ka qenë i caktuar dhe ka fjetur shumë vonë, si dhe ka qenë në fund të karavanit. Prandaj thot kishte mbetur mbas të tjerëve për shkak se e kishte gjumin e rand, siç është përmendur në transmetimin e Ebu Davudit. Do të thonë ai ka qenë në fund të reshtit të ushtris, edhe ka fjetur më vonë, pastaj kur janë nisë ushtria, atë nuk e kanë vërejtur, edhe gjithashtu nuk i ka dëgju, për shkak se e ka pas gjumin e ram. Thot, kur e pa nënën e besimtarve, a i tha, inna lillahi wa inna i lehi rajiun, më thënë të Allahu të jemi dhe të a i do të kthehemi. Kjo fjalë thuhet në fatkeqësi, më thënë edhe a i kur e ka pa këtë ndodhi, e ka logaritur për fatkeqësi të madhe. Edhe ka thonë, gruaja e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem ka mbetur vetë. Do të thonë, ka thonë, të Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi. E shoqja të dërguarit Allahut sallallahu alejhi dhe sellem, pastaj e solli devën e vet, e afroi, e uli, nuk foli asgjë dhe u largua. Kurse Aisha radhiyallahu anha hipi mbi devë, atëherë e ka marrë. Thot pastaj ai e mori devën dhe u nis për rrugë duke e tërhequr devën. Aisha radhiyallahu anha nuk dëgjoi prej tij asnjë fjalë përveç fjalëve të para të shprehjes së keqardhjes. Kështu e vazhduan rrugën derisa e arritën ushtrinë e cila ishte ndalur në vapën e drekës. Do të thonë kur mas një pjesë të rrugës i kanë gjetur ata se janë dalë të pushojnë në atë vapën e madhe. Kur njerëzit e panë këtë, munafikët filluan të flasin, edhe filluan, dhe më thonë, shpifje edhe akuza kriminele, kanë thonë se, pra e kanë shpif për, e kanë akuzu për zina, kanë thonë kjo nuk ka mund t'i shpëtoje ati, edhe aj nuk ka mund t'i shpëtoje asaj. Edhe, thotë, kur njerëzit e panë këtë, munafikët filluan të flasin me fjalet për të cilat do t'i dënoj Allahu. I fliquri Abdullah ibn Ubej, përveç postërsive të tjera në këtë luft, atë që i ka thanë më herët, thot i përkrahi, i afirmoj, i përmbajti, i ndihmoj dhe i përhapi këto thasheteme dhe shpifje. Dëmë thanë, atëherë, Abdullah ibn Ubej u aktivizu shumë, pra kure të gjoj një shpifje edhe e gjeti për rast shumë dëvëlitëshëm për ta
akuzu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe për ta mposhtur atë, prandaj ka vrapu që ti përhape sa më shumë, ti përmbaje, ti ndihmoje këtë fjalë, sepse ai ka dashur, do të thonë që më shumë të përhapet kjo shpifje, siç e ka përshkruajtur Allahu subhanahu wa taala se ata që duan të përhapen turpet në mesin e besimtarve, ata atyre u takon dënim i rënd. Pastaj thotë Ibn Kathiri, pastaj kjo çështje vazhdon, siç është e transmetuar gjerësisht në dy sahihet, në hadithin e Zuhriut nga Said ibn al-Musayyib, Urwa ibn Zubair, Alqama ibn Waqqas al-Laythi dhe Ubaydullah ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Utbah. Të gjithë këta nga Aisha radhiyallahu anha, besnikja e bija e besnikut, pafajsinë së cilës e ka shpallur Allahu prej mbi 7 qiej dhe e ka përgjënjestuar shpifjen e njerëzve, e ka përgjënjestruar shpifjen e njerëzve të shpifjes në këtë luftë. I lartësuar i ka thënë: Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Do të thotë, me të vërtet ata që shpifën janë një skot për ju, do të thënë një grup banditës në mesin tuaj, mos e quani atë si të keqe për ju, përkundrazi kjo është mirë për ju, nga se nga kjo ndodhi kanë ardhur përfitime dhe mësime të mëdha për cilat duhet t'i analizoje secili besimtar dhe t'i kuptoje se pra për jetën e tij, për menhexhin e jetës së tij, se çka do të thot kur përhapet shpifja për njerëzit e pafajshëm. Thot Ibn Kathiri, këto ajete zbritën më shumë se një muaj pas kësaj lufte. Do të thon këto vuajtje i ka përjetuar Aisha radhiyallahu anha një muaj, edhe do të thon kur të gjithë njerëzit kanë fol kundër saj, saqë edhe shumë prej sahabeve, prej besimtarve, do të thon e kanë bart këtë shpifje. Pra kur përhapet shpifja, ndodh edhe njerëzit e sinqert që nuk kanë qëllim të keq, e pranojnë si të vërtet. Më thënë, nuk është çudi se në rastet shpifjeve ata kryesort, do të thënë, si që ka thënë Allahu alladhi tawalla kibrahu, do të thënë ai që e merë përsi për atë më të madhen kryesoren, ai që shpife dhe përhap shpifjen, ai e ka dënimin e veçantë. Mirë po, nëse njeriu nuk e përcjell menhexhin e sakt të shëriatit të Allahut në rastet këtila, bie, edhe nëse nuk ka qëllim të keq, bie, dëmë thënë, këtë gabim, pastaj mban diçka prej përgjegjësisë, dëmë thënë, për fjalët dhe veprimet e veta. Dhe Aisha radhiyallahu anha, dëmë thënë, një muaj e ka përbi këtë idhtin, që është shpif, dëmë thënë, për ta, si do t'i lexojmë pak më vonë ajetet, kur ajo ka qenë e pastër, e pafajshme, dhe nuk ja ka marrë mendja që mundet dikush të flase në këtë mënyrë. Thot, kur zbritën këto ajete, atëherë u fshikulluan ata që patën folur në këtë shpifje. Dëmë thënë, në këto ajete ka ardhë gjykimi që nëse dikush e akuzon një besimtare të ndershme për zina, edhe nuk sjell dëshmitar, katër dëshmitar, si që janë regullat për këta, atëherë ai duhet të dënohet me 100 kamzik. Edhe ata që kanë folën këtë shpifje, më thanë, janë dënu të gjithë. Në mesin atyre që u fshikulluan ishin Mistah ibn Uthatha dhe Hamna bintu Jahsh. Më thanë, edhe këta që dijet se nuk janë munafik, mirë po, kanë radë, më thanë, këtë gabim dhe e kanë marë dënimin në dunja, edhe ndoshta Allahu u afal për në ahiret. Pra edhe disa prej sahabeve janë dënu për këtë ndodhi. Thot, para kësaj i dërguar i Allahut sallallahu alejhi ve sellem, do të thon para se të filloj zbatimin e ligjit që e solli Allahu subhanahu wa taala për këtë ndodhi, thot pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem hipi në minber, ju drejtua muslimanëve, u kërkoi arsyetim për Abdullah ibn Ubejin dhe shokët e tij dhe u tha: Men ja adhuruni min rëgjulin belagani edhahu fi ehli. Kus më arsujeton për një njeri shqetsimet e të cilet
e të cilit ma rritën deri te bashkëshortja ime. Ka thonë, wallahi, ma alimtu ala ahli illa khajra, pasha Allahun unë di për bashkëshortën time vetëm mirësi. Pastaj ka thonë, wa dhekaru rajulen, ma alimtu alehi illa khajra, dhe gjithashtu kanë përmendur një njeri, për të cilin unë di vetëm mirësi, të më thonë Safuanin, radiallahu anhu, gjithashtu e njo për të mirë. Dhe ka thonë, wa ma jedhullu ala ahli illa ma'i, a i hynë në familjen time vetëm me mua, më thonë nuk ka ndodhë që të ketë hynë në familjen time pa pranin time. Atëherë thotë, unë gritë Saad ibn Muadhi, i familjes Benu Abdil Eshel, dhe tha, o i dërguari Allahut, unë të arsujetoj për të. Dëmë thënë, me njëherë është përgjigjë, pra pa e ditë emrin e ati e njeriut për cilin do të vijet, dëmë thënë, gjykimi. Ka thënë, nëse është prej fisit Eus, do t'ja heqim kokën. Dëmë thënë, nëse është prej fisit tem, unë atë do t'a vrasë që ka akuzu gruan të ndë. Por, nëse është prej vlezërve tanë të Hazrexhit, atëherë ti na urdhëro dhe ne do t'a zbatojmë urdhrin tëndë. Më thënë, qëfar sjelje fisnike edhe e pjekur, më thënë, nëse është për familjen tonë, atëherë ne e zgjedhim atë problem. Kurse nëse është për, nga mesi i vlezërve tanë prej Hazrexhit, pra nuk ka shprehur armiqësi për ta, por ka thënë se ata e në vlezërit tanë, edhe atëherë në atë rast ti urdhëro, edhe atë që do t'a urdhërojsh ti, atë do t'a zbatojmë. Atëherë thot Saad ibn Ubade, tha, gënjeve pasha Allahun, nuk do t'a vrasësh dhe nuk mund t'a vrasësh. Nëse është prej familjes tënde, nuk do të duash t'a vrasësh. Atëherë thot Usejd ibn al-Hudair, tha, pasha Allahun do t'a vrasim, ti e munafik dhe polemizon për munafikët. Kështu të dy fiset filluan të shahen aq shumë, sa s'filluan të luftojnë me zveti, kurse i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i qetësonte dhe i ulte derisa u qetësuan dhe heshtën. Do të thonë kjo është qëllimi i munafikëve, ka qenë kjo, të ringjallë ato urrejtjet edhe armiqësitë që i kanë pas të vjetra në kohën e xahilietit përpara ardhjes së Islamit. Edhe kjo ka ndodhur, do të thonë që ka shkaktuar ndezje, flakrim, do të thonë të fitnes mes sahabeve. Edhe pse ata, dhe më thënë të gjithë, e kanë pas qëllim arritje në knacisë Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirë po, fitnet e fitnexive, dhe më thënë, shkaktojnë që edhe të njerëzit e sinqert të ndikojnë. Në disa transmitime sahia, tregohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka marrë Saad ibn Muadhin, edhe kanë shku të shpia Saad ibn Ubades, edhe kanë hangër aty ushqim, kanë bisedu, dhe më thënë kjo ka qenë veprim për ti pajtu prap sahabet me zveti. Mas disa ditve, gjithashtu e ka marrë Saad ibn Ubaden, edhe kanë shku të Saad ibn Muadh, edhe aty kanë granë, kanë dejtë edhe kanë bisedu, kështu që është këthy vlazëria ashtu si që ka qenë në fillim të ardhjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se hyrja në shtëpi ka ndikim të madhë, dhe më thënë nëse dikush ka mos marveshje me dikan, edhe i shkon në shtëpi, i troket në derë, edhe hynë në shtëpi ti, edhe i flet aty, dhe më thënë duke dashur pajtime kështu me radhë, kjo ndikon shumë më shumë se nëse vetëm e takon dikun rrugës edhe ja thot një fjalë të rrugës, dhe më thënë se nëse i kërkon falje ose pajtime kështu me radhë. Dhe thot, ndikimi i kësaj është më i vogël se sa kur i shkon në shtëpi, ose kur e merë në shtëpi. Dhe më thënë, kjo është ajo që ka vepru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka marë, pra kemi të regu këta dy, kanë qenë udhëheqësit e fisit e usë dhe fisit Hazrex, Saad ibn Muadh, udhëheqësi fisit e usë, edhe Saad ibn Ubade, udhëheqësi fisit Hazrex. Kjo, dhe më thënë, ky rast, që është gjithashtu sahih, pra transmitimi është sahih, në sahihun e Bukhariut, ose të dytë, Bukhariut dhe Muslimi, tregon se kjo luft ka ndodhur në vitin e 5, dhe më thënë, Shaban, të vitit të 5,
dy muaj përpara luftës së Hendekut, sepse një pra prej si thon protagonistëve kryesor të kësaj ndodhie është Sa'd ibn Mu'adh, kurse dihet se Sa'd ibn Mu'adh pas luftës së Hendekut ka vdekur radhiyallahu anhu për shkak të një plage që e ka marrë në damarin e krahut, edhe ka vdek një muaj më vonë pas mbarimit të çështjes së Banu Qurayza. Edhe ky transmetim është në dy sahih, do të thonë kjo është argument shumë i qartë se kjo ka ndodhur përpara luftës së Hendekut. Thot Ibn Kathiri Matutje, kështu është përmendur në dy sahihet. Aty qëndron se ai që u grind me Sa'd ibn Ubadën ishte Sa'd ibn Mu'adh. Mirë po, kjo është një ndër transmetimet problematike që u shkaktojnë dyshim shumë prej dietarëve të sirës. Do të thonë kjo është problematike për ata që ka thonë se ka ndodhur në vitin e 6, se nëse pranohet që ka ndodhur në vitin e 5, nuk ka asnjë lloj problemi. Pastaj thot, pra do ta lexojmë shkurtimisht çka ka thënë Matuti ibn Kathiri. Thot, asnjë prej tyre nuk kundërshton, pra asnjë prej dietarëve nuk kundërshton se Sa'd ibn Mu'adh ka vdekur shkurt pas luftës së Banu Qurayzas, e cila ka ndodhur më një herë pas luftës së Hendekut në vitin e 5. Si pas mendimit të sakt. Ndërkoj që rasti i shpifjes s'ka dyshim se ka ndodhur në luftën e Benu Mustalik, e cila quhet edhe lufta e Murajsirut. Zuhriu ka thënë, kjo ka ndodhur në luftën e Murajsirut. Dietarët kanë përgjigjet në ndryshme për këtë paqartësi. Dëmë thënë, paqartësia është për atë që thotë se ka ndodhur lufta e Murajsirut në vitin e 6. Thot Musa ibn Ukbe, si që transmiton prej ti Bukhariu, ka thanë, lufta e Murajsiut ka ndodhur në vitin e 4. Ky mendim është në kundrështim me mendimin e shumicës së djetarve. Dëmë thënë, ky mendim se ka ndodhur në vitin e 4, kuptohet që është mendimi dobet, mirë po ibn Hajeri ka thanë, kjo është lapsuz prej Bukhariut. Dëmë thënë, gabimisht e ka shkrujt, ka dasht ta shkruje vitin e 5, e ka shkrujt vitin e 4. Dëmë thënë, se për argument ka tregu Ibn Hajeri që në shumë transmitime në libra bazë përmendet se Musa Ibn Ukbe ka thonë që lufta e Murajsiut ka ndodhë në vitin e 5. Thot pastaj në vetë hadithin ka argument që e mohon këta, nga se aty Aisha radhiallahu dëmë thënë e mohon këta se ka ndodhë në vitin e 4. Pra tash Ibn Kathiri e kundërshton mendimin që e ka transmitu Bukhariu nga Musa ibn Ukbe se ka ndodhë në vitin e 4. Mirë po, tham, ibn Hajeri ka tham kjo ka qenë lapsus, dhe më tham, gabim në shkrim, nuk e ka pas qëllim se shihet në të gjitha transmitimet që Musa ibn Ukbe thot që është në vitin e 5. Tash ibn Kathiri e kundrështon këtë se ka ndodhë në vitin e 4, edhe thot që vetë në hadith ka argument që e mohon këtë, nga se aty Aisha radhiallahu anha thot, kjo ishte pasi pa të zbritur ajeti i hijabit. Thot e nuk ka divergjenca se ajeti i hijabit ka zbritur në mëngjesin, pasi profeti sallallahu alaihi wasallam pa të hyrë dhëndër me Zeynep bint Jahsh radhiallahu anha. Edhe thot gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam e kishte pyetur Zeynep bint Jahshin për çështjen e Aishës radhiallahu anha, dhe ajo i pa të thënë, po e mbroj dëgjimin dhe shikimin tim. Dëmë thënë, kjo do të thotë se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tani më ishte i martu me Zeynep bint Jahsh. Edhe kjo e vërteton edhe më shumë se thënia se lufta e Murajsiut ka ndodhur në vitin e 4, kjo nuk është e saktë. Gjithashtu është me rëndësi edhe këtu përgjigja e Zeynep bint Jahshit, radhiallahu anha, kur pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka pyet pra në atë periudhën, kur ka qenë fitnja edhe shpifja e shpëndame, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka pyet, si mendon ti, ose çka di ti për Aishën, ajo ka thonë, pra ka dhënë përgjigje me devotshmërinë e plotë dhe me kujdesin e plotë, ky është menhec që duhet me ndjek secili musliman në kohën e fitnes, kur ka spekulime edhe lajme që nuk janë të vërtetuara e kështu me radhë. Pra ka thonë
ajo radiallahu anha, po e mbroj dëgjimin dhe shikimin tim, unë nuk di për ta asgjë përvec se hajr. Dhe më thonë, kurse vetë Aisha radiallahu anha ka thonë, me gjithë se ajo ishte konkurentja ime kryesore nga gratë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe më thonë, edhe pse ka pas konkurencë si qka mes grave, me gjithat, ajo është përgjigjë me devotshmëri, pra nuk e ka shfrytzu rastin që me thonë, vallahi, ajo nuk është në regull, unë e kam pa kështu lëvizi ose kam dëgju për të, dhe më thënë fjallë të këtila, që i thonë shumë njerës, pra ka thonë e mbrojt dëgjimin dhe shikimin tim, dhe më thënë pasi nuk kam dëgju unë diçka me veshtë e mija, edhe nuk kam pa unë diçka, nuk thëmë asgjë, unë atë që e di është vetëm hajrë, kurse diçka të keqe nuk kam pa, edhe kjo është përgjigje e një njeriu të devotshëm, një gruaje të devotshme, radiallahu anha, kurse e shohim se shumë njerëz kur dëgjojnë një shpifje për dikën që kanë urrejtje ose kanë mospëlqim për ta, atëherë thonë edhe unë kam dëgju kështu, edhe unë kam pa kështu, dikush thot, madje edhe betohet, thot wallahi unë me veshtë e mi e kam dëgju, pa dëgju asgjë, do të thonë janë veshin dëgjimit vet diçka që nuk kanë dëgju, ose shikimit vetë diçka që nuk kanë pa. Pastaj thot Aisha radhiyallahu anha, pra se kështu është përgjigja jo, me gjithë se ajo ishte konkurentja ime kryesore nga gratë e profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe thot, Allahu e mbrojti atë për shkak devotshmërisë dhe kujdesit të saj. Do të thonë, e mbrojti Allahu prej përlyerjes me këtë fitne, sepse ishte e devotshme kur duhej të ishte. Edhe thamë se disa prej sahabeve kanë marrë dënim. Edhe motra e Zejnë bintu Gjahshit, Hamne bintu Gjahsh, dhe më thënë edhe ajo është dënu pse ka folur, kurse ajo e ka ruajt, dhe më thënë, shikimin, dëgjimin, gojen e vetë, pra e ka ruajt me devotshmërinë e saj, radhiallahu anha. E këto fjalë madhështore duhet t'jenë menhegjë i se cilit njeri kur përhapen akuza, shpifje edhe spekulimet këtilat pa baza, dhe më thënë për njerës që dihen me pozitën edhe me pastërtin që e kanë vërtetu e kështu me radhë, pra njeri ju duhet ta ruaje dëgjimin e vetë, ta ruaje shikimin, pra që mos ta përlyeje dëgjimin e vetë duke invesh diçka dëgjimit që nuk ka dëgju, ose duke invesh diçka shikimit vetë që nuk ka shiku, që nuk ka pa. Më thënë, mësta, në realitet, mësta imveshe akuza vetës vetë, në realitet, sepse të gjitha ato, për të gjitha ato, ka përgjigje për para Allahut, inna sema, wala takfu ma lejse leke bihi ilm, ka thënë Allahu, pra mos ju qas, mos fol për atë për cilën s'ke dituri. Më thënë, qëfë se ti nuk ke dituri të qartë, nuk ke dëgju një fjalë, nuk ke pa një vejpër, mos fol për atë. Inna sema, wal basara, wal fuada, kullu ulaike kane anhu mesula, dhe më thënë se për shikimin, për dëgjimin, edhe për zemrën, dhe më thënë për diturin që shpre, për të gjitha ato ka përgjegjësi, dhe më thënë Allahu do të marën në përgjegjësi, që nëse thua ti për diçka kam pa, kur nuk e ke pa, edhe aq më tepër, dhe më thënë shtohet mëkati edhe krimi edhe më shumë, në qëfë se kësaj i bashkohen edhe betime e kështu me radhë që janë zytja edhe më të mëdha në mëkat. Dë thotë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është martu me Zejnab bintu Gjahshin në vitin e 5. Dhe më thënë, këtu ka thënë, ta lexojmë fjalën e Ibn Kathirit. Dietarët e historisë kanë përmendur se profeti sallallahu alaihi wasallam është martuar me Zejnebën në Dhulqeda të vitit të 5. Me këtë hidhet poshtë ajo që ka thënë Musa ibn Ukbe dhe paqartësia nuk është larguar. Do të thonë tash, pra siç tham, Ibn Kathiri pasi këmbgul se është në vitin e 6, do të thonë tash paqartësia nuk largohet. Edhe më shumë shtohet kjo që thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është martu me Zejnebën vitin e 5, që është transmetimi më i dobët, të cilin e ka transmetuar Waqidiu.
Dhe më thënë, martesa e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me Zejnab bint Xahsin është shumë e rëndësi, mudit data, sepse nuk ka dyshim se të nesërmen, dhe më thënë, ka zbrit ajeti i hijabit, pra është me rëndësi dijet kur ka zbrit kjo norm për mbulimin e grave. Edhe Wakidiu e ka transmituar në këtë mënyrë se ka ndodhur në Dhulqedat vitit 5, mirë po kjo është më e dobta, edhe Ibn Haxheri ka thënë ky është mendimi i refuzuar. Dietart, një grup i dietarëve kanë thënë se është ka ndodhur në vitin e 4, kurse edhe më e saktë është se ka ndodhur në vitin e 3. Domethënë 3 vjet pas Hijretit ka ndodhur martesa me Zejnab bint Xahsin dhe atë vit ka ndodhur pra zbritja e ajeteve të hijabit. Pastaj thot Ibn Kathiri, Imam Muhammed ibn Ishaq ibn Yasar ka thënë lufta e Ibn Mustalikut ka ndodhur në vitin e 6 pas Hijretit dhe në këtë luftë ka përmendur ndodhinë e shpifjes, mirë po aty ka thënë transmeton Zuhriu nga Ubejdullah ibn Abdullah ibn Utbe e ky nga Aisha radhiyallahu anha e më tutje dhe përmend hadithin ku qëndron u ngrit Usejd ibn al-Hudair dhe tha, unë të arsujetoj për të, dhe nuk e ka përmendur Sa'd ibn Mu'adhin. Dhe më thanë, në këtë transmitim, që e ka transmitu ibn Ishaku, në vend të Sa'd ibn Mu'adhit përmendet Usejd ibn Hudair. Pra në këtë mënyrë mundohet ibn Kathiri të arsujetoj se kjo luft ka ndodhur pas luftës e Hendekut, mirë po, kjo transmitim gjithashtu është i dobet, ajo që është e sakt, që është transmitu në dy sahijet, se aj i cili ka fol, është Sa'd ibn Mu'adh, dhe kjo e vërteton edhe më shumë, se lufta e Benu Mustalik, ose lufta e Murejsiut, ka ndodhur dy muaj para luftës e Hendekut. Pastaj thot, Ebu Muhammed ibn Hazmi thot, kjo është e sakta për të cilën nuk ka dyshim, kurse mendimi tjetër është gabim. Thot më tej flet gjerësisht rreth kësaj, duke pranuar se përmendja e Sa'dit është në transmetime të sahihut. Do të thënë ajo që duhet të pranohet, kuptohet se është transmetimi i sahihut, jo transmetime të dobta. Thot Ibn Kathiri, unë them, ajo që ka thënë është e sakt në dashtë Allahu. Kjo mënyrë ka ndodhur në një numër hadithesh, por në llojin e haditheve që nuk ndryshojnë ndonjë normë ligjore të shariatit. Shumë dietar kanë tërhequr vëmendje se numri i këtyre haditheve është i madh. Disa prej tyre janë përpjekur që të japin përgjigje për to, mirë po nuk kanë arritur. Allahu i lartësuar e di më së miri. Domethënë si përfundim, pra pasi Ibn Kathiri i ka përmendur në mënyrë shkencore, akademike, si thosh, ndoshta është pak shpërqendruese, dekoncentruese për dëgjuesit, por përfundimi është ajo që duhet dihet nga ky mësim, është se lufta e Murejsiut ka ndodhur në muajin Shaban të vitit të 5, kurse lufta e Hendekut 2 muaj më vonë në Shawal të vitit të 5, siç ka vërtetuar, do të thënë, studimi i detajuar i një grupi të madh dietarëve të mëdhenj, mes të cilëve Ibn Kaimi, Ibn Haxheri, Dhahabiu, Musa ibn Ukbe e të tjerë. Pra ajo ka ndodhur në këtë datë. Ajo që është më e rëndësishme prej kësaj lufte është pra kjo ndodhia e shpifjes ndaj Aishës radhiyallahu anha, të cilën e ka pastru Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an që lexohet deri në ditën e gjykimit. Prandaj ju porosis ta lexoni surën Nur nga jeti i 11 edhe më tej. Këto janë ajete që janë librin e Allahut, edhe kush vazhdon të akuzoj Aishën radhiyallahu anha dhe pas këtyre ajeteve nuk ka dyshim se është kafir, i dal prej islamit, pasi nuk i pranon fjalët e Allahut subhanahu wa ta'ala. Do të thonë ajo që ka ndodhur mes njerëzve, disa e kanë akuzuar, disa e kanë pastruar kështu me radh, ajo është çështje që kanë diskutuar njerëzit, por pasi ka zbrit fjala e Allahut, atëherë nuk i lejohet asnjë njeriu që të flasë më tutje, ta kundërshtojë fjalën e Allahut. Unë deshta
ta lexoj këtë pjesë të surës Nur bashkërisht, ndoshta është më e dobishme se sa vetë t'ju ala juve ta lexoni vet. Thot Allahu i lartësuar: Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Pra ata të cilët e sollën shpifjen janë një grup ose një band e poshtër nga mesi juaj. Mos e mendoni se ajo është e keqe për ju, por ajo është e mirë për ju. Li kulli mri'in minhum me këtë sebe min el ithn, se cilit prej tyre i takon mëkati që e ka marrë vetë. Të më thënë, se cili sa ka fol, sa ka kontribu për këtë fitne, e ka mëkatin për vete. Walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim, kurse ai që e ka marrë përsipër kryesoren, do të thonë që e ka pas rolin kryesor në këtë fitne, atij i takon dënim i madh. Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khayran wa qalu hadha ifkum mubin, do të thonë ju do të ishte dashur që kur e keni dëgjuar këtë, pra besimtarët dhe besimtarët të mendojnë mirë për vetet e tyre, pra e din besimtarët njëri tjetrin, edhe duhet me mendu mirë, dhe më thënë, ashtu si është baza, edhe du të kishin thënë, kjo është shpifje e qartë. Pra në qëfë se besimtarët e din, dhe më thënë, këto veprime, njëri ju e pastron veten, ose dikan prej vlezërve të vetë, edhe motrave të veta, që janë shumë pozitë më të ullët, se sa kur bëhet fjalë për gruan e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Atëherë, më një herë njeriu nëse e kishte analizuar, do të kishte thënë, kjo është shpifje e qartë. Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada, do të thonë pse nuk sollën ata katër dëshmitar, pasi kanë folë këtë shpifje. Fa idhla yatu bis shuhada'i fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun, pra pasi nuk kanë sjell dëshmitar, ata tek Allahu janë gënjeshtarët. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والاخره لمسكم فيما افضتم فيه عذاب عظيم. Dhe sikur mos ishte dhuntia e Allahut ndaj jush dhe mëshira e tij për ju në dynjë dhe në ahiret, juve për këtë, do të thonë që jeni zhytur në këtë fitne, do t'ju kishte kapluar dënim i madh. Idh talqawnahu bi alsinatikum, idh talqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm, do të thonë kur ju e keni pranuar në gojat e juaja edhe keni thënë me gojë atë për të cilën nuk keni dituri, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim, edhe ju e keni llogaritur si çështje e lehtë kurse ajo te Allahu është shumë e madhe. Wa laula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha, pra ju do të ishte dashur që kur e keni dëgjuar të kishit thënë ne nuk na takon të flasim për këtë. Subhanaka hadha buhtanun adhim, i lartsu keni kujdes, do të thon subhana e kemi sqaruar disa herë çka do të thot, pra se pastrim i Allahut prej të metave. Do të thon Allahu në këtë ajet e pastron veten e tij të lartësuar prej kësaj tmete që t'i ndodhe pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Do të thonë kjo është në realitet akuzë me tmet për Allahun subhanahu wa taala, kur i ka zgjedh, pra ata që akuzojnë, do të thonë që Allahu i ka zgjedh një grua të dërguarit të tij që nuk është e ndershme. Do të thonë ajo është në realitet sharje për Allahun. Prandaj ka thonë ju si besimtar kur e keni dëgjuar këtë shpifje, është dashtë me thonë, ne nuk në takon të flasim për këta, si që ka thonë Zejnë bintu Gjahsh, radhjallahu anha, edhe është dashtë thoni subhanëk, pra i lartësuar i Allah ti nga këto të meta, nuk ka mundësi që gruaja për nga merit sallallahu nëse më tjetë në këtë nivel, hadha buhtanun adhim, kjo është shpifje e madhe, ja idhukumullahu anta'udu li mithlihi e bada, in kuntum mu'minin, në më thonë Allahu ju porosit, që mos i ktheheni një gabimit këtil asnjëherë nëse jeni besimtar. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayati wallahu alimun hakim, dhe Allahu ju asqaron juve argumentet dhe Allahu është i gjithdijshëm dhe është i urtë. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum 'adhabun alimun fid dunya wal akhirah, do të thonë ata të cilët kanë dëshirë, kanë qef që të përhapen turpet edhe shpifjet, dhe më thënë mesin e besimtarve, atyre u takon dënim i madh
ndunja dhe në ahiret, ose dënimi dhemshëm, ndunja dhe në ahiret, wallahu ja'lemu wa entum la ta'lemun, dhe Allahu di, kurse ju nuk dini. Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, wa enna Allahe raufur rahim, dhe më thënë dhe sikur mështë kishtë të qenë mirësia Allahut, ndajush dhe mëshira e ti, pra si që thotë Allahu më herët, do t'ju kishtë e kaplu dënim shumë i madhë, pra kë nuk është qështje e vogël, është qështje shumë e randë dhe shumë fatale, dhe më thënë për njerëzit që kanë folë për këta. Mirë po thotë, Allahu është i butë dhe i mëshirëshëm, pastaj thotë, ja e juhelledhina e menu, pra o ju që keni besuar, kurse kur Allahu drejtohet me këtë fjalë, dhe më thënë besimtar duhet shumë t'i hapin veshët dhe sytë edhe zemrën që ta dëgjojnë se çka na porosit Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot, la te të biu khutuati shejtan, mos i ndiqni hapat e shejtanit. Pra këto ndodhi pasi lidhet me çështjen e shpifjes, nuk ka dyshim se pasimi i këtyre shpifjeve, edhe e keni pa epsi njeriu të për dëgjuha se çka flitet, spekulimet shumë i ka qef njeriu, ato janë hapat e shejtanit. Mos i ndiqni hapat e shejtanit. Wa man yattabi khutuwati shejtani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Pra kush i ndjek hapat e shejtanit, leta di se shejtani urdhron për mëkate, turpe edhe punë të këqija. Walau la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allahu yuzakki man yasha. Edhe sikur të mos ishte mirësia Allahut ndaj jush dhe mëshira e tij, askush prej jush nuk do të ishte pastruar, por Allahu e pastron këtë doj. Wallahu samiun alim, dhe Allahu është që dëgjon dhe di gjithçka. Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal-ya'fu wal-yasfahu. Edhe thot, ata që bëjnë të mira nga mesi juaj dhe që kanë mundësi, do të thonë ju ka dhënë Allahu pasuri, të mos e ndërpresin të mirat e tyre, edhe që mos i ndërpresin të dhënat që ju japin të afërmve, të varfërve dhe muhaxhirve në rrugt të Allahut. Kjo përmendet se shkaku i kësaj është që Ebu Bekri radiallahu anhu ka pas një familje prej muhaxhirve, të cilën e ka mbajt ai me, du më thënë, ai i ka dhënë ndihmë sociale, pra ka jetu vetëm me ndihmat prej Ebu Bekri radiallahu anhu, dhe ata kanë folë në kitë fitne, e kanë akuzu Aishën radiallahu anha, pastaj pasi kanë zbritur këta jetë, atëherë Ebu Bekri ka thënë nuk i japë ma atyre, edhe prandaj Allahu ka thonë që njerëzit e mirë nuk duhet të ndërpresin mirësit e tyre, edhe pasi të shihet se dikush, dhe më thënë, ka dasht ose s'ka dasht, pra nuk për akuzojmë këtë sahabe, po flasë në përgjësi për njerëzit, edhe nëse shihet se dikush është ka tentu, dhe më thënë, që të baje dëm, nëse ti ke mirësi edhe ke mundësi të ndihmosh e kështu me radhë, nuk duhet të ndërpresësh atë të mira. Prandaj Allahu e ka përmend prej të mirave të këti sahabiut që është muhaxhir në rrugën e Allahut, edhe ajo kuptohet se është vlerë shumë e madhe. Edhe thot, wel ja'fu, wel jasfehu, pra let falin edhe let i harrojnë, pra krejtësisht leta kthejnë faqen tjetër. Ela tu hibbuna en jaghfir Allahu lekum, a nuk doni edhe ju që Allahu të fale juve mëkatet? Do të thonë, si ka mundësi që ju mos t'ja falni njerëzve, kurse ju natë ditë gaboni ndaj Allahut edhe doni që Allahu t'ju afale. Allahu na fal ashtu si ja falim edhe ne atyre që gabojnë ndaj nesh. Thot wallahu ghafurur rahim, edhe Allahu është falës dhe mëshirues. Innal ladhina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minati, pra ata të cilët i akuzojnë besimtarët pafajshme dhe të mbrojtura, të pastërta, ghafilat, dhe më thënë që të pa kujdes, nuk din shërë, dhe më thënë nuk ka pas aja plane dhe kështu më radhë, pra ka qenë muhsane, e mbrojtur, për e gjdo të keqeje, ghafile, dhe më thënë pa shërë, pra nuk ka mendu shërë, el mu'minat, dhe më thënë ajo që Allah i thot besimtare, ajo është lëvdat madhështore, pra inë në ledhine, jërmune el muhsanati, el ghafilati, el mu'minati, luinu fit dunja wal akhira, ata janë të malkuar në dunja dhe akhirat. Më thënë ata të cilët
e akuzojnë Aishën radhiallahu anha, janë të mallkuar në dunja dhe në ahiret. Atëherë, si e kanë hallin ata që i shoqërojnë edhe i miqësojnë ata të cilët e akuzojnë gruan e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të mallkuar qofshin edhe ata. Walahum adhabun adhim, edhe atyre u takon dënim i madh. Do të thonë ata që edhe pas këtyre fjalëve të Allahut subhanahu wa taala vazhdojnë të akuzojnë nënën e besimtarve, edhe për krahasit e tyre kuptohet se ata janë të mallkuar dhe janë i takon dënim i madh. Jau me të shhedu alejhim elsinatuhum wa ejdihim wa arxuluhum bima kanu ya'malun, atë ditë kur kundër tyre do të dëshmojnë gojët e tyre, gjuhët e tyre, duart e tyre dhe këmbët e tyre për atë që kanë vepruar, pra ditën e kiametit. Jau me idhin ju afihim Allahu dinahum al-haq wa ya'lamuna anna Allaha huwa al-haqul mubin, do të thonë atë ditë ku Allahu do t'u japë atyre llogarinë e sakt, edhe atëherë do ta dinë se Allahu është i vërteti i qartë. Edhe ajeti i fundit që e përmbyll këtë kontekst është shumë me rëndësi që të kuptohet se cili është qëllimi i akuzuesve të Aishës radhiyallahu anha. Thot el khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat. Do të thonë gratë fliqura u takojnë burrave të fliqur, edhe burrat e fliqur janë për gratë fliqura. Wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat, kurse të mirët e të pastërtit janë për të pastërtat dhe të pastërtat janë për të pastërtit. Pra, në cilin grup hin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? A është për atyre që meritojnë grua të fliqur edhe të radhëtare, apo është për atyre që është i pastër dhe meriton grua të pastër, të cilën padyshim ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala? Dhe thot Allahu ulaike mubarrauna mimma yaqulun, do të thonë ata janë të pastruar. Pra Aisha radhiyallahu anha edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë të pastruar, të pafajsuar prej kësaj që thonë ata, të më thonë munafikët. Lehum maghfiratun wa rizqun karim, atyre u takon falja dhe furnizimi i bukur ose fisnik. Dëmë thonë këto ajete janë qarta në pastrimin e Aishës radhiallahu anha, dhe aj që i mohon këto është mosbesimtar, i dalë prej islamit, nuk ka hise në islam, pasi i mohon fjalët e Allahut. Gjithashtu edhe ata që gjenë arsyetime për këta akuzues edhe shoqërohen me këta akuzues, Allahu i largoft prej mesit muslimanve edhe i ruajt muslimant prej këtyre devijimeve. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ta'allam ala al-ulama حتى تعرف الإسلام صحيحاً